aktor i famshëm, i sëmurë dhe i dobësuar, zbulohet se çfarë po ndodh me të. Johnny Depp shqetësoi fansat e tij, duke u shfaqur i dobësuar dhe i zbet, në një fotografi ku shihej me një fanse në Rusi dhe më tej në Gjermani. Por më në fund zbulohet se çfarë ka ndodhur me aktorin. Mësohet se Depp është më së miri, madje po argëtohet në shoqërinë e tij. Bëhet me dije se aktori sapo ka përfunduar së xhiruari filmin e tij, në të cilin interpreton si një profesor, i cili zgjedh të ndryshojë një stil jete, pasi zbuloi se është prekur nga një sëmundje në fazën terminale. Gjendja e mirë shëndetësore e aktorit amerikan është dokumentuar nga disa fotografi të ndara në Instagram, nga bashkëpunëtorët e tij, ku shihet në një koncert. Por pas fotografive të realizuara në Shën Petersburg dhe Berlin, fansat e tij menjëherë janë shqetësuar për atë se çka po ndodh, duke gjykuar pamjen skeletore të tij.